Kjo aureolë është nderuar, respekt do të kisha për çdo deputet, po kur shoh për sklevrit e Lalivjesit që flasin në emër të popullit dhe qytetarëve, sinqerisht ndjej keqardhje. Të trodhën o Zi, sa po fillove të belbzosh në mbrojtje të Lalivjesit, të trodhën, edhe të hodhën. Tani, a e ke merituar, a se ke merituar çështja juaja? Unë një gjë ditë ju them. Të vishet të flasësh këtu para shqiptarve, për arritjet e kësaj qeverie dhe kësaj mazhorance, duhet kesh fytyrën tuaj dhe pacipsin tuaj. Pse, çfarë ju sollët shqiptarëve ju në 12 vite? Drogën, po, drogën. Sot, ekonomia e këtij vendi ka vetëm një shtyllë ku mbahet. Kanabisi, heroina, kokaina. Fytyra juaj ka ndron vetëm 3 ngjyra. Ngjyrën jeshile të kanabisit, ngjyrën e kuqe të kokainës dhe të heroinës dhe ngjyrën e bardhë kokainës. Kjo është fytyra e pushtetit tuaj. Ju keni vjedhur aq shumë, po aq shumë sa edhe në librat Guinness nuk është lexuar ndonjëherë një babzi e tillë. Po si ka mundësi? 30 deri 40% të buxhetit shtetit ju e keni vjedhur. E keni vjedhur. Vetëm kontrolli i lartë i shtetit ka kapur 14 milion euro vjedhje. Çfarë keni bërë ju? Do t'ju votojnë për incineratorë shqiptarët. Do t'ju votojnë që i vodhët Durrësit dhe shqiptarëve pronën publike dhe portin e Durrësit. Për çfarë do t'ju votojnë? Që është populluar Shqipërinë. Nuk ka vot për ju. Tik-tak, për ju ora po vjen. Për këta ora e llogaridhënies, për ty e tjen, është ora e fshirjes me gomë nga çdo hesap edhe i partisë tënde. Për shqiptarët po vjen ajo orë dhe po vjen radha. Është radha jonë. Radha e kërmave, e hajdutëve, e batakqive, e horrave, e banditëve që ju Ju të rreqë vëmendjen për fjalorin, po ka mbaruar koha.